Mirë se erdhët në devocionin ton të përditshëm me Dr. Walt Lerimar. Libri i tij do të jetë një bekim i madh për ju, 10 gjërat themelore për njerëz të shëndetshëm. Ne kemi folur shpesh për disa parime dhe disa të vërteta në këtë libër, dhe unë mendoj se kemi diçka e cila do të jetë shumë e dobishme për ju. Jemi duke folur për marrëdhënien dhe unë e di se burrat në veçanti kanë vështirësi në marrëdhënie. Dua të rikthehemi te diçka që kemi diskutuar më parë në lidhje me marrëdhënien mentoruese dhe llogaridhënie. Mm-hmm. A mund të na thuash se çfarë roli luajnë marrëdhëniet e kaluara në marrëdhënien e tashme dhe ato të ardhme? Me fjalë të tjera, nëse një burr ka pasur një marrëdhënie të mirë me baban e tij, kam dëgjuar një statistikë së fundi se 95% e burrave në burg nuk kanë pasur marrëdhënie të mira me baban e tyre. Le të flasim pak për këtë. Në rregull, Sam. Marrëdhëniet e kaluara që kanë qenë marrëdhënie të këqija mund të jenë të dëmshme jo vetëm gjatë gjithë jetës së një personi, por sipas shkrimeve. Ato do të trashëgohen nga njëri brez në tjetrin, edhe paudhësia e një babai trashëgohet deri në brezin e katërt, kupton? Nëse pra ne si burra nuk mund të zhvillojmë një strategji për ta fyer këtë cikël, ai do të vazhdojë. Ka dy gjëra të cilat mua më duken kritike për thyerjen e këtij cikli. Në radhë të parë është falja e atyre që nena kanë lënduar në të kaluarën. Por duke mos e mbajtur atë zemërim, atë lloj cinizmi, atë lloj hidhësie, atë lloj mos faljeje të tjera si këto, sepse ato do të ndikojnë në çdo marrëdhënie që ne kemi, nëse ne nuk mund ta thyejmë atë cikël. Ajo që është interesante është se Bibla na thotë se Perëndia do të na falë vetëm në atë shkallë që ne të falim të tjerët, ata që na kanë lënduar pra. Kështu, shëndeti ynë frymëror gjithmonë vjen me faljen. Shëndeti i marrëdhënieve është i bazuar pikërisht mbi faljen dhe kjo ndikon në shëndetin ton emocional, madje ndikon edhe në shëndetin ton fizik. Tani, kjo mund të jetë e vështirë që një burr ta bëj vetëm dhe ndonjëherë është i nevojshëm një trajner emocional ose një trajner marrëdhënies, mund të jetë edhe një pastor profesionist, mund të jetë edhe një këshillues i krishter. Tani, nuk është jemi duke folur për psikoterapi të vazhdueshme, por thjesht dikush që ndihmoj të kapërceni vështirësinë për të falur të tjerët. Pastaj, investoni në përmirësimin apo në rimëkëmbjen e shëndetit marrëdhënieve që ju keni. Un kam një grup burrash me të cilët takohem, edhe një nga anëtarët është një burr i vjetër, edhe ai ndihej i qortuar për marrëdhënien që kishte me djemtë e tij, gjithashtu edhe ai nuk kishte investuar asnjëherë në atë marrëdhënie. Ai ka pasur një baba autoritar të zemëruar edhe të hidhur edhe marrëdhënia që kishte me djemtë e tij ishte marrëdhënie thyer, ajo kishte humbur. Ai vendosi të përpiqej për ndreqjen e atyre marrëdhënieve dhe mënyra se si ai e bëri semi ishte duke shkuar tek djemt. Ai thjesht donte të pinte një kafe me ta. Ai dëshironte të rrëfehej atyre, të thoshte se i kishte lënduar edhe të kërkonte faljen e tyre. Kështu që u tha, unë nuk e meritoj faljen tuaj dhe nëse ju nuk do të më jepni, ju kuptoj. Por është e rëndësishme edhe unë dëshiroj që ju të më dëgjoni, t'ju kërkoj falje për gjërat që kam bërë gabim edhe t'ju kërkoj të më falni. Edhe të dy djemtë e tij ishin në moshë të mesme, edhe ata u përlotën, shpërthyen në lotë dhe ata arritën që ta falin baban e tyre. Rivendosja e atyre marrëdhënieve, duke filluar tek investimi, edhe pse nuk kishte mbetur shumë kohë nga jeta e tij, solli një ndryshim shumë të madh në shëndetin e tij fizik, emocional dhe atë të marrëdhënieve. Do të bëj një pyetje që do të çojë në devocionin ton të ardhshëm. Babai im nuk ishte i pranishëm, jo për shkak të divorcit, por për shkak të sëmundjes. Ai rrinte më shumë i shtruar në spital sesa në shtëpi. Kur unë u martova, babai im kishte vdekur. Tani unë kisha një familje dhe nuk dija se çfarë të bëja. Unë nuk dija si të merresha me familjen time, si t'isha baba. Por u frymëzova nga një marrëdhënie ime me atin qellor dhe thjesht fillova të studioja prindërimin e tij. Dhe ky ishte themeli i mësimeve të mia. A mund të flasësh për këtë? A ka ndonjë lloj prove se kjo ndihmon ose nuk ndihmon? A kanë njerëzit pikpamje të gabuara për Zotin? Dhe a mund të na thuash si manifestohet kjo gjë? E po, nëse kemi pikpamje të gabuar të Perëndisë, të Atit, kjo gjë do të ndikojë në çdo zonë të jetës sonë, edhe kjo është një nga mënyrat se si shëndeti frymëror ndikon gjithashtu në shëndetin e marrëdhënieve, në shëndetin emocional dhe në shëndetin fizik. Qoftë përmes studimit të Biblës ose qoftë përmes leximit të librave të shkruar nga burra të urtë në këtë fushë, është e rëndësishme arritja e kuptuarit të drejtë të Atit ton qellor.
edhe më pas falje e atit ton toksor në atë pikë që na ka lënduar. Madje unë u them disa burrave që kam koleg në punë të shkruajnë problemet që kanë pasur me baballarët e tyre dhe pastaj edhe pastaj të kalojnë përmes procesit të faljes së tyre për ato gjëra. Ndoshta mund të mos jenë gjallë. Pastaj ata duhet t'i djegin ato lista me mosmarrveshje edhe t'i bëjnë hi duke lënë pas lëndimin. Pastaj të ecin përpara në marrëdhënien me atin ton qellor dhe t'i kërkojnë atij që të na mësoj parimet. Të na mësoj parimet e tij të të qenit një babai perëndishëm, bashkëshorti perëndishëm, shefi perëndishëm, punonjës i perëndishëm, fqinjë i perëndishëm, duke lejuar atë të depërtoj në secilën prej marrëdhënieve tona, edhe ne të arrijmë ta njohim atë më thellësisht edhe më mirë, edhe të bëhemi si ai në marrëdhënien tona me të tjerët. Do të vazhdojmë të flasim për këtë çështje edhe në devocione të tjera. Unë mendoj se ka shumë gjëra për të menduar. Presim me padurim takimin e ardhshëm, do të flasim për aspektin frymëror të shëndetit.